Përshëndetje nxënës. Sot do të flasim për temën mësimore operatorët aritmetik në Visual Basic for Application në lëndën Teknologji, Informacioni dhe Komunikimi për klasën e 8. Për çfarë folëm herën e kaluar? Ju kujtohet? Folëm pikërisht për variablat. Çfarë ishin variablat? Variablat ishin një zonë memorie e cila ruhej diku në kujtesën e kompjuterit ton. Cila ishte sintaksa për të thirrur një variabël? Sintaksa ishte dimension, e cila ishte shkurtim për declare in memory, pra deklaron në memorie. Si duhet ishte trupi i variablës? Trupi i variablit kishte dy pjesë, emrin e tij dhe tipin e të dhënës. Dhe ne duhet kishim parasysh gjithmonë që emri i variablit të tregonte qartë se çfarë lloj instruksioni duhet të realizonte VBA-ja për ne. Duhet fillonte gjithmonë me karakter alfabetik të përmbante maksimumi 255 karaktere dhe të mos përmbante fjalë kyçe të cilat VBA-ja i transmetonte si instruksione. Gjithashtu kur folëm për tipin e të dhënës, ne folëm pikërisht pse ky tip mund të ishte në fakt një vlerë e mundshme. Dhe nga vlerat mund të ishte një integer, pra një numër i plot, double për një numër dhjetor me presje, boolean, e cila përmbante dy vlera të tipit true or false. Date në qoftë se formati i variablit që ne donim të deklaronim ishte datë, apo në qoftë se ne haronim të vendosim njërë nga këto vlera të mundshme, atëherë by default VBA-ja merrte automatikisht tipin e variablit variant. Çfarë mund të përcaktonte tjetër tipi të dhënës? Mund të përcaktonte një veprim që mund të kryhet apo mund të përcaktonte edhe një mënyrë ruajtje. Gjithashtu ne folëm pak për procedurat dhe mbi të gjitha u ndaluam tek procedura sub. Çfarë ishte procedura sub? Ishte një grup ose një bashkësi instruksionesh. Si fillonte deklarimi i procedurës? Fillonte me sub ose me private sub, që faktikisht është e njëjta gjë. Pasohej nga emërtimi i procedurës dhe në qoftë se ne dëshironim të realizonim komente brenda trupit të kësaj procedure, mjafton të hapnim një thonjës teke dhe me njëherë komenti ngjyrose me jeshile. Pjesa midis sub dhe ensub përbënte pikërisht edhe trupin e procedurës. Sot ne do të flasim për diçka tjetër. Për çfarë do të flasim? Atëherë, ne thamë, si që shikoni, unë i kam bërë split ekranit tim në dy pjesë. Në pjesën e parë që ndronë workbooku im në Excel, në pjesën e dytë është hapur VBA-ja për Excelin. Atëherë, provojmë edhe një herë të deklarojmë ndonjë variabël të mundshëm. Për shembull, nëse dua të deklaroj vlerën 6. 6 unë e di që është një vlerë, çfarë vlerë? Vlerë numerike. Po çfarë lloj vlere numerike? Sigurisht që ju do thoni është një numër i plot. Prandaj, tipi i të dhënës i cili duhet përdoret është pikërisht integer. Çfarë dua të bëj unë? E fus deklarimin e këtij lloj variabli brenda procedurës dhe duke i dhënë ran, çfarë del pikërisht në qelizën A1? Vlera numerike 6. Herën e kaluar ne mësuam ta bënim ose ta shfaqnim pikërisht edhe variablin në një kuti message boxi. Dhe sot do të vazhdojmë me një pjesë tjetër. Do të flasim pak për operatorët. Çfarë janë këta operatorët? Le të themi që operatori është një kod që në rolin e instruksioneve mund të realizoj shërbime të ndryshme për VBA. Operatorët i ndajmë në tre grupe: operator aritmetik, krahasues dhe logjik. Dhe ne sot do të merremi pikërisht me operatorët aritmetik. Çfarë janë këta operatorët aritmetik? Janë kode, të cilat funksionojnë në bazë të instruksioneve. Siç e shikoni, operatorët aritmetik ngjasojnë shumë me operatorët që ne përdorim në lëndën e matematikës. Pra, simboli i plusit tregon pikërisht shumën, simboli i minusit tregon diferencën. Simboli i yllit tregon veprimin e shumëzimit, simboli i slashit tregon pjesëtimin, ndërsa ky kapuçi, të cilën ne e përdorim zakonisht tek kënde, simbolizon ngritjen në fuqi. Atëherë çfarë do bëjmë sot? Do t'i përdorim këto operatorë aritmetik për çfarë? Për një arsye. Në mënyrë që ta programojmë VBA-n që të na shfaqë rezultate apo formula të ndryshme. Si do të veprojmë? Shikoni pak përsëri në ekran. Atëherë, jemi përsëri, kemi hapur djathas workbooku në Excel dhe majtas kemi shkruar disa kode. Çfarë lloj kodi kemi shkruar? Kemi hapur një procedurë. Sub dhe end sub dhe gjithë pjesa që ndodhet brenda përbën trupin e procedurës. Çfarë kam bërë në këtë procedurë? Fillimisht e kam emërtuar. Më pas çfarë kam bërë? Kam deklaruar k, një variabël A si një numër të plot
dhe pikërisht vlera e këtij variabli A që nga 7 në rregull. Kam deklaruar B-n përsëri si një numër të plotë dhe vlera e variablit B është 9. Kam deklaruar C-n si një numër me presje 5, presje 8. Ju kujtohet se kur folëm herën e kaluar, thamë që në qoftë se ju keni për të deklaruar një numër dhjetor dhe atë aksidentalisht e deklaroni si integer, pra si një numër të plot, do të shfaqi vetë VBA-ja jo si numër dhjetor, por do të rumblakosi në një sin më të afërt. Pra ndarë, kur ju duhet të deklaroni numra dhjetor, përdoni sintaksën e duhur. Çfarë kemi deklaruar tjetër? Kemi deklaruar një ndryshore tani, e cila do tjetë numër dhjetor, por nuk i kemi dhën vlerë numerike konkrete. Po çfarë kemi dhën? Kemi dhën një formulë, pra vlera numerike për variablin D do të më logaritet nga pjestimi i dy variablave, hiq variablin C. Dhe çfarë dua? Dua që ky funksion të më zbatohet pikërisht tek qeliza A1. Çfarë kam bërë tjetër? Kam deklaruar edhe një variabël F, përsëri si një numër të numër me presje, por jo si një vlerë konkrete, por si një formule cila duhet zbatohet. Dhe kjo, ku do të më shkoj, ku do të më afishohet, do të më afishohet në qelizën me referencë A2. Tani, në qoftë se unë i jap run përmes butonit jeshil, çfarë mendoni se do më realizohet? Po, në pjesën e workbook-ut tim në Excel do të më dalin dy vlera. Në vlerën A1 do të më dali D-ja dhe në vlerën në qelizën me vlera A2 do të më dali pikërisht F-ja. Sigurisht që ne mund të afishojmë rezultatin edhe në një message box. Pra çfarë bëjmë? Në vend që të vendosim pikërisht range A1-shin, unë mund vendos message box me vlerën përkatëse. Si në këtë rast, supozoj. Atëherë, kemi hapur përsëri një procedurë. Kemi emërtuar edhe një herë, si që thamë, të gjitha vlerat numerike, integer, double, double, kemi dhënë edhe formulat përkatëse. Në këtë rast kemi shumëzim dhe mbledhje, shumëzim edhe mbledhje. Ku duhet më shfaqet rezultatet? Duhet më shfaqet në një message box. Pra çfarë bëjmë? Po t'i jap run të gjithë kësaj procedure, çfarë prisni ju që të ndodhi? Do ndodhi ose do shfaqet pikërisht një dritare e cila do të më japi vlerat numerike të variablave që kam deklaruar në fillim. Pra vinjëre, çfarë është përdorur në këtë rast? Në këtë rast janë përdorur ato që quhen pikërisht operator aritmetik. Dhe pse i përdorim ne operatorët aritmetik? Për të realizuar ose për të kryer për llogaritje të caktuara. Atëherë ja pran dhe vinjëre. Në këtë dritare që sapo u shfaq, jepet vlera 35 presi 6 e cila i përket kujt variablit D. Dhe posh kësaj, më shfaqet dritarja dialoguese e cila jep referencat pikërisht për variablin F. Çfarë mund të bëjmë? Supozojmë se jemi në lëndën e matematikës, jemi tek format gjeometrike dhe kemi marrë formulën për llogaritjen e syprinës së trapezit. Çfarë dua të bëj? Dua të llogaris përmes VBA-s syprinën pikërisht të trapezit. Çfarë di unë për trapezin? Di që trapezi është një katërkëndësh i cili përbëhet nga një çift drejtash paralele me gjatësi të ndryshme dhe nga dy brinj anësore. Sigurisht ka edhe një vetim mjaft të rëndësishme e cila është pikërisht lartësia. Jam në këtë tip ushtrimi, pra, njësoni syprinën e një trapezi i cili ka gjatësinë e bazës së vogël 5 presje 3 njësi, gjatësinë e bazës së madhe 9 presje 2 njësi dhe lartësinë 6 njësi. Dhe më kërkohet që të realizoj përmes Visual Basic for Application një procedurë funksioni e cila të më llogarisë pikërisht syprinën e këtij trapezi. Në gjendje normale, pra në lëndën e matematikës, si do të veproni ju? Sigurisht që fillimisht do të shkruani formulën për njësimin e syprinës. Ju kujtohet cila është syprina? Hapini librat e matematikës nëse s'ju kujtohet. Syprina gjehet duke mbledhur bazën e madhe, bazën e vogël, duke shumëzuar me lartësinë dhe duke e pjestuar për dy. Po ne jemi në VBA, kështu që çfarë duhet bëjmë? E shikoj me kujdes edhe një herë ushtrimin. Sa vlera kam të dhëna? Kam një vlerë e cila është numër dhjetor. Si deklarohet një numër dhjetor? Përmes variantit kujt? Përmes variablit double. Kam përsëri një numër dhjetor të cilin më duhet ta deklaroj edhe këtë si double. Kam dhe një numër të plot e cila deklarohet si integer. Kështu që hap një procedurë. Çfarë lloj procedure duhet hapet tani? Duhet hapet një procedurë funksioni. Nis me deklarimin function dhe përfundon me end function.
Pjesa ndërmjet këtyre dy sintaksave përbën trupin e procedurës funksion. Atëherë, fillimisht e emërtoj. Unë e di që gjatë emërtimit nuk duhet vendos space sepse përndryshe do m'dali do m'shfaqen dritare errori në aplikacionin tim. Deklaroj, kë do deklaroj? X-in si double, y-in si double dhe c-n si integer. Gjithashtu, z-ja çfarë do të jetë? Z-ja do të jetë formula e cila më llogarit më llogarit syprinën e këtij trapezi. Ku dua ta shfaq? Dua ta shfaq në një dritare dialoguese. Kë do shfaq? Do shfaq pikërisht variablin z, e cila ishte një vlerë numri dhjetor. Ose shfaqeni në një message box ose shfaqeni tek qeliza A1. Atëherë, vini re. Jam përsëri në VBA dhe kam shkruar pikërisht ato funksion për të cilin sapo e shpjeguam. E kam emërtuar sipërfaqja, kam deklaruar të gjitha të dhënat. Pra 5 presje 3 si double, 9 presje 2 si double, 6 si integer dhe vlera për suprinën si do më dali sigurisht një vlerë numri dhjetor, duke qenë se kam veprime për të bërë me numra dhjetor. Ku do të më shfaqet rezultati? Do të më shfaqet në një dritare message boxi. Atëherë, çfarë operatorësh jam duke përdorur? Një operator mbledhje, një shumëzimi dhe një pjesëtimi. Po të klikoj mbi run që ndodhet në shiritin e mjeteve sipër, do të më shfaqet pikërisht në dritaren dialoguese ose në dritaren e mesazhit, vlera numerike 43 presje 5. Sigurisht ju po të doni mund të afishoni këtë rezultat edhe në një qelizë çfarë do në Excel. Po zgjedhim që të afishojmë rezultatin tek anjishi, japim përsëri run përmes butonit jeshil që ndodhet në pjesën lart të shiritit të mjeteve dhe na shfaqet sigurisht i njëjti rezultat. Çfarë keni për të bërë ju tani? Kam një veprimtari për ju. Duaj që të krijoni në Visual Basic for Application një funksion i cili të më llogarisë tani syprinën e përgjithshme të një kuboidi. Mbani mend si gjehet syprina e përgjithshme të një kuboidi. Çfarë përmasash ka ky kuboid? Ka gjatësinë 4 njësi, pra si do ta deklaroni njërin nga variablet? Do ta deklaroni si integer, si një numër të plot. Gjersinë e ka 4 presje 3 njësi dhe lartësinë 2 presje 9 njësi. Pra kemi të bëjmë me një variabël integer dhe me dy variable double. Si mendoni ju se do t'ju dali syprina? Çfarë lloj variabli duhet caktoni ose çfarë lloj tipi duhet ketë ai? Mendoni mirë. Për tipin e duhur, hapni procedurën e funksionit në VBA-n tuaj dhe shfaqeni rezultatin në një message box dhe në qelizën me referencë së 6, pra në qelizën me adresë së 6. Bëjni këto dhe mezi prest të takohemi herën tjetër.